Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Do të jemi bashkë për 3 orët në vazhdim për të përcjellë të gjitha lajmet dhe zhvillimet e botës nga vendi, rajoni dhe bota. Do të lidhemi menjëherë me gazetaren ton Geriola Hate, e cila do të na jap një informacion më të detajuar në lidhje me konferencën e ambasadorëve. Pak më parë dëgjuam fjalën e kryeministrit të vendit, zotit Edi Rama. Për 3 ditë me radhë do të diskutohet rreth procesit të integrimit të Bashkimin Evropian. Për më shumë detaje kemi Geriola në këtë moment. Geriola, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Fiori, sikurse theksove edhe ti, ditën e sotme startoi Tirana Diplo 2021, ndërtimet e jashtëm të Republikës së Shqipërisë dhe do të vijojë deri në datën 28 gusht, ku në fokus do të jetë pikërisht rrugëtimi dhe dinamikat e Shqipërisë si evropian. Ditën e sotme konferenca e çeli punimet me fjalën e ministrit të punëve të jashtme me Iglia Sani, i cili parashtroi ndryshimet në ligjin për shërbimin e jashtëm të Shqipërisë që do të prek pikërisht verifikimin dhe kalimin në disa halka të gjithë personave të cilët do të përfaqësojnë Shqipërinë në shërbimin e jashtëm. Gjithashtu do të çelët edhe Akademia Diplomatike për përzgjedhjen më të mirë të diplomatëve të Shqipërisë, atyre të cilët do të përfaqësojnë interesat kombëtare në botë. Më pas kryeministri Edi Rama vendosi piketat kryesore të diplomacisë shqiptare, ku ndër të tjera renditi dhe disa arritje të Shqipërisë. O teksoj që në suze vitin e ashtë në të mbajt në Shqipëri samiti i komunitetit politik evropian dhe më vonë edhe samiti i NATO-s, që si pas janë disa arritje të diplomacisë shqiptare, pasi më herët nuk ka pasur arritje të tila apo mbajtë dhe samiteve të një rëndësi të lartë të nivelli të lartë diplomatik, dhe në tërë të tjera theksoj se tashmë ka përfunduar skanimi të gjitha kapitujve për integrimi në Bashkimin Evropian dhe është momenti që të punohet në drejtim të integrimit të plotë të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ai nënvizoi planin e rritjes, një plan i cili do të integrojë Shqipërinë në tregun e përbashkët evropian dhe do të afrojë financiarisht rajonin ku përfshihet edhe Shqipëria me Unionin Evropian. Ishin pak a shumë këto temat kryesore të diskutuara deri më tani, teksa pritet që në vijim të diskutohet pikërisht kryptimi dhe dinamikat e procesit të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në pas tërën do e mbaj edhe zëvendës kryeministja njëherësh edhe ministja për punët e jashtme dhe çështjet evropiane të Republikës së Slovenisë. Do të ketë në pas një takim dy palësh mes dy homologëve, pra ministrit Iglia Sani dhe ministre së punëve të jashtme të Slovenisë, dhe më pas do të ketë edhe një konferencë për bashkët për shtypë për ditën e sotme, rreth orës 12, pikërisht sa i takon çështjeve të diskutuara mes dy palëve. Toj edhe shtetet kryesore në cilat Shqipëria ka marrëdhënie dhe partneritet strategjik, ka një misi historike, dhe gjithashtu u shpresë se vende si Italia, Greqia apo Turqia janë ato vende me cilat Shqipëria ka pasur tradicionalisht një misi të afërt dhe ku duhet të intensifikohet edhe më shumë puna e diplomacisë shqiptare. Të pranishëm ishin të gjithë përfaqësuesit e Shqipërisë, diplomatët shqiptar në botë, të cilët morën pra këto mesazhe të kryeministrit Edi Rama se ku duhet të pozicionohet të puna e tyre në vijim. Të falenderoj shumë, Geriol, për të gjitha detajet që ndave me ne. Do të kemi edhe lidhje të tjera për gjatë ditës sotme.